Nëse zgjedh të studiosh për agronomi, veterinari, mësues fizike apo kimie, nga viti i ardhshëm akademik do të pakuhesh. Për të joshur maturantët të nisin shkollën e lartë për profesione me rëndësi shoqërore, qeveria pritet të kthej pagesat për dekë të cilat për mungesë interesi rrezikojnë mbyllja. Drejtuesit e institucioneve të arsimit të lartë, sipas kryetarit të konferencës së rektorëve, Artan Hoxha, aktualisht janë në bisedime me specialistët e Ministrisë së Arsimit. Po përgatitet një vendim i Këshillit Ministrave për të përcaktuar mekanizmat që për profesione të cilat shoqëria ka nevojë, ka dhe mungesë, nuk ka dhe kërkesa, përveç atyre incentivave që ligji parashikon, të parashikon e të tjera me vendim Këshillit Ministrave duke i mbështetur ata në këto programe studimi, si nga pikpamja financiare, ashtu edhe nga mundësi që atyre u jepen për të studuar edhe jashtë vendit. Gjithashtu, pritet çelja e doktoraturave, pas rreth 10 vitesh ndërprerje, universitetet kanë miratuar programe dhe kriteret, të parët që përfitojnë janë asistent lektorët me kohë të plotë. Ndërsa për renditjen e Shqipërisë në vend të 7 në rajon, në klasifikimin për cilësinë e institucioneve të arsimit të lartë, rektori Universitetit të Tiranës jep këtë këndvështrim. Janë rankuar 31.000 universitete botërore. Universiteti i Tiranës rankohet i 3786. Do me thënë, po t'i biesh në përqindje, rankohet në 12-14% të universiteteve më të mira, performanca dhe kontributi që universiteti jep jashtë ti. Universiteti i Tiranës e rankon të 1909, që do të thot në 4-5% të institucionet arsimit lartë të rankuara. Të thuash për këto që Universiteti i Tiranës është rankuar dobët, unë them që nuk është rankuar dobët, bile është rankuar lartë. Universitetet shqiptare synojnë të tërheqin studentë të huaj dhe për këtë në disa programe studimi mësimi zhvillohet në gjuhën angleze. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.